Problemi që kemi hasë ne në për institucione nuk është mungesa profesionalizmit, është pasivizimi. Sistemi që i ka pasivizua dhe profesionistët që nuk janë të pak në për institucione që i kemi. Po ta zdo, po ta marrë rastin për shembull shëndetësi. Nuk është që kemi mjek dë, po ati ka humanizmi. Nuk intereson për pacientin, nuk e trajton si qenje njerëzore. Aja është vetëm si një numër që e ka të terminim dhe duhet ta kaloj. Nuk e se edhe në institucione të tjera. Po në këtë rast kemi edhe shumë mjek të cilët largohen, përveç pacientëve të cilët nuk janë të kënaqur me shërbimet që ofron shëndetësia, ikin edhe mjekët. Do ikin se sistemi pasivizum, ti vetë shefës së funksion,